do të flasi me ta në pjesën e dytë të emisionit, por në pjesën e parë kam një personazh shumë të dashur të skenës shqiptare. Ai ka muhur prej shumë kohësh. Në fakt bëhet muaj që është kthyer nga Greqia. Mjafton vetëm të shohim portretin e tij dhe të vëmë buzën në gaz, sepse Arben Shaka na ka munguar. Bemi të thrasin të gjithë miqt. Bemi. Asnjëri nuk të thret me Arben, kam përshtypjen. Bemi, tashim Bemi më thrasin të gjithë. Në ato vite kur isha në luanja për të gjithë, fëmijët më thrisin Gjaxhi Beni. Në fakt, u bëre shumë i dashur për fëmijët me një seri filmash, kryesisht gjatë viteve 70. 69, 78, ishe i kërkuar në kinema, në komedit që bëheshin asaj kohe. Çfarë pan interesante të këty, dveçante të ju regjizorët? Përsa i përket ato filma që i kam luajtur. Po pan, në radhë parë pan originalitetin, sepse luajnë ashtu si që ndjenja. Edhe isha pak i veçantë nga të tjerët dhe isha dhe i ri. Dhe me thënë, në moshën 17 vjeç, unë kam hyrë profesionist. Duke parë që kisha një vendi plastik të zhvilluar, si të mos të fytyrës edhe të trupit, tashi nuk jam atë trup që kam pasur, tashi jam qik më një zhvilluar. Atëre u tërhoqen të bëjnë diçka me mua dhe filluan me estradën e ekran, ku bëra numrin e parë që më dha shumë popularitet, pantomima e shoferit. Edhe ajo shofer më kanë ndjekur e pandemin në udhëtimin tim, gjithë jetën time, dhe më thonë, në udhëtimin e jetës time artistike dhe personale. Pastaj e fillova me filmin përse bjen këto daullë. Këtë, cilin film jemi duke parë? Të kujtohet e strada në ekran? Po, pandemin e shoferit. Kjo është pandemin? Kjo është. Ku kam qenë 18 vjeqë, 19 vjeqë. Po, pasaj kam luajtur përse bjen këtë daullë, bashkë me artistin e Ardet Beria, me artist tjerë. Unë të mbaj mend nga Cirku në Fshatë. Cirku në Fshatë e kam luajtur pak më vonë. Cirku në Fshatë, ku kisha rol kryesor, dhe a ishe roli që më mbajnë mëndë përthojtë gjithë njerëzit që jam i kompletuar atje si rol kryesor. Thua të mbajnë mëndë njerëzit, por ka kaluar shumë kohë. Po. Ti për 15 vjetë nuk e që në Shqipëri, po. Dhe gjatë saj kohë vetëm 3 herë ke vizituar vëndin që do të thotë mesatarisht njerën 5 vjetë, ko shumë e gjatë. Ndërko, pilot artistë të tjerë kanë ardhur në skenën shqiptare, kanë harruar njerëzit? Jo. Gjide... Ishte befasishme ardhja ime të ashtë që jela përfundimisht, ishte befasishme sepse nuk e pritëshen që njerëzit më flasin, më kujtojnë, më respektojnë si në atë kohë. Ka të shtipin që? Po, kjo është pasurije me më e madhe. Kam knajshi shumë në madhe. Ku do që jesin në rrugë, ta dar nga shpija, se shpina ka mandi nga shkolla kuqe, jesin të dhe qendra, më përshënesin rrugës njerëzit, ata që qesin, si e dikur që përjetë në qikë më thellë, i ja përgjigje me durime, tjera, edhe më thonë, pa qëfatë, më thonë gjithë. Pa qëfatë të thonë? Po. Babaj në sigur nuk ka qenë dakord për zjedhjen të ndë, për të bërë aktorë? Babaj im ka qenë intelektual. Dhe, kur filloba në ato fillimet e para, me parkun e kamionave, me grupin amator, filloba se kaloba profesionisht në estradën e Tiranës dhe me cirkun e Tiranës, edhe fillon të thoshin shokot që, ore, djali ka talent. Po, thoshe, i përcilte. Kur e pa që unë i kisha jurë se rëzishe saj pune dhe me shkollë nuk isha mirë, sepse nuk bëra shkollë lartë, vetë me shkollë mesme jam. Atëhere, shpreja ti e fundit dhe absolute ishte, edhe një djarë që i patë, dhe më bë palatë. Me gjitha të si baba, kur duhet të të këtë parë për të parën herë në skenë, duhet jetë emocionuar. Pa, emocionuar, po emocionet më të mëndaja dhe që prishëm pak punë, ishim kur u bë programi në Palatin Brigadeve me Enver Hoxhën, ku takoi priti pionerët nga gjithë Republika, dhe ne të gjithë komikët dhe humoristët në gjithë Republika, morëm pjesë atje, edhe doli një programi bukur, i suksesshëm, edhe me atë atmosferë, si shisha unë, vajta në shpi dhe gjej përban,
që i kishtë rënë hemoragjitë cerebrale, mm. duke më parë në televizor. E nuk i duroj do, dhe që atëre e mori të atë pjetën dhe i ku pëse. A u dhe. Por, aje ishte kujtimi mirë, shumë kujtimi. Dhe unë jetën e kam gjithë ngjarje, gjithë episode. Për fatë mirë e kam episode në kraunë e humorit. Dhe më thënë, më dalin shumë gjera në jetë papritura. Edhe ato të papritura të krejën humor. Po këshu më kanë vjetur edhe gjatë jetës artistike, edhe gjatë jetës personale. Shoh që bën skica, di që dëgjon muzikë, po. Dëgjon apo nuk dëgjon muzikë? Dëgjoj edhe pa muzikë nuk mund të jetoj. Më pëlqen muzika. Çfarë muzikë dëgjon? Më pëlqen në përgjithësi muzika e bukur, qoftë kjo klasike, popullore, rocku, twisti. Rockun e dëgjon? Unë dëgjoj rockun, bile kam bërë sinkrone me numrat e mi me muzikën rock. Ah. Po. E di pse të përmenda muzikën rock, sepse sot kanë qenë gjitha agjensit ndërkombëtare të lajmeve, që kanë përkujtuar një figur legendare të muzikës rock, Lou Reed i The Velvet Underground, një rrymë, një grup muzikor i cili pati shitur në fillimet e veta, jo shumë disqe, por se cili për atyre 30.000 kopjeve, atyre personave që kishën dëgjuar një CD, kishte krijuar bendin e vetë. Ka i shumë impact, ka i shumë influencë ka pasur. A i u nda nga jeta dhe ne duam ta kujtojmë të ngjarje ndërkombëtare edhe për publikun shqiptar. E shohim bashkërisht. When you're growing up in a small town, when you're growing up in a small town, when you're growing up in a small town, you say no one famous ever came from here. Shija e tij për muzikën solli revolucion dhe bëri epokë në rockun e viteve 60-70. Edhe pse grupi që ai krijoi nuk u kthye kurrë në një grup komercial dhe me shumë albume të shitura, padyshim që Lou Reed do të mbahet të mend gjatë për krijimin e The Velvet Underground. So, it's a perfect day. I'm glad I spent it with you. Legjenda Reed vdiq në moshën 71 vjeçare në shtëpinë e tij në Long Island pas një betaje të gjatë shëndetësore dhe pas transplantit të mëlçisë në fillim të këtij viti. Shkaki ishte përdorimi prej shumë vitesh i alkoolit dhe drograve të ndryshme. Lou Reed kujtohet si kitaristi me stil aq të veçantë dhe poetikën lirike të vargjeve që ndikoi shumë breza fansash të rockut, duke përfshirë këtu edhe rrymën punk dhe alternativ. Këngëtari David Bowie e kujton Reed si mjeshtër, ndërsa Iggy Pop e quajti vdekjen e tij shkatrimtare. Jam një triumf i mjekësisë moderne, shkruajti Reed në websajtin e tij më një qershor të këtij viti. Mezi pres të dalë dhe të performoj sërish në skenë, të shkruaj më shumë këngë që të lidhen me zemrat dhe shpirtin tuaj, tha ai për fansat. Walk on the Wild Side u kthye në një nga hitet e këngëtarit të muzikës rock, edhe pse përmbante vargje për transseksualitetin, drograt dhe prostitucionin mashkullor. Rrisia dhe vargjet shokuese e bën Reed të veçantë në llojin e tij, duke e kthyer në një ndër legjendat më të paharrueshme të rockut të viteve 60-70. Lou Reed ishte martuar 3 herë dhe përgjatë viteve të fundit shfaq interes edhe për fotografinë, duke shfaqur edhe ekspozita me punët e tij. Ky ishte Lou Reed, ne duam të themi të artisti unë, tek Ben Shaka. Dhe shohë që ke aty në Tryes, ke vënë disa skica. Po, kam disa skica. Mund të shohim pak të lutem. Po si, me qenë se është pasioni imi dytë piktura. Ja, këtu është aktori, pra me të pas, kam vdekur të shi, Gjemaj Miftiu, Kaqja. E kështë mik? Mik, aktor, karakteri, edhe e kam bërë të tërë këto skica për tërë i kam bërë duke qenë në moment të punë e në prova. Ah, jo në kafe me ta. Jo, kam qenë... Tu është akrobat dhe klon i cirkut Nevruzi Seni. Nevruzi Seni. Tu është aktoria e stradës, këta e kam bërë nga fotografiat. Po. Kurse këto tjera jo, Rabi e Hyka. Tu është prapë Kaqja në rol, karakter, aktor në rol. Tu është një që duke më mend duke se është Arben Shaka, autoportret. Beni, kjo ka qenë mënyrën se si ti u gjende në Greqi, apo jo? Si? Përmes vizatimeve, pikturave, po, ti u gjende po në Greqi. Mundet sigurosh disa të ardhurat për vete dhe familjen të dhe. Ishte kjo ajo që ti bëje? Ishte kjo, po nuk mjafton dhe për të vazhduar më tej. Ja, këtu kam Agim Bajkon,
Në Greqi unë punoja, në Greqi unë punoja si piktor. Ky është Besnik Kasa. Po. Burri i Irma Lëbovës, gjallë artisti i popullit, piromani. Dhe në Greqi... A, faqet të gjerë këte, Alë Qikareco, ka vdekur, muzikant i mirë, miku im bashkëpunëtor. Si i gjetë miqtë që i kishe lënë në Tiranë? Në rikëthim, kur u rikëtheve, si i gjetë miqtë? Tani? Po, tani. Ata që janë gjallë. Kuptohet. Nuk i gjetë njësoj. Nuk i gjetë ata miqtë i lasë. A kishë ndryshuar pak, nështë koha bënë vetën, problemet, influensa, tjetë. Demokracia nuk është ka kje kolajtë. Demokracia duhet të kuptosh mirë që jeshë demokrati për tëtë, e ti kuptosh mirë gjërëtë. Por, nuk i gjetë ata, të them drejtës. Unë e mësuar të them gjithmonë të vërtetën. E, kalohat me shaka. U përqenë shqiptarve e vërteta? Jo, me sa shumë mendimi im personal. Edhe kur ju a thua me dashamirësi? Kur ja u thua me dashamirësi, nashë seriositet, nashë të duha që të marrin pakinatë. Ose thonë që i përqenë të thuash të përqesh atë që duha në ta. Unë nuk jam mësuar kështu. Të ndryshoj Greqia, po ke qenë gjithmoni t'il? Jo, jo, Greqia nuk më ka ndryshuar asgjë. Greqia vetëm më ka mësuar të mësoj, sidomos në profesionin e pikturës, të mësoj mjeshtrinë e pikturës a ka më mirë, sepse kam pikturër edhe në për më dyqanet e më dhanë, për lokale, me për mure, tjera, po Greqia më ka mësuar tjetër gjë, më ka mësuar si e shgjeta e vërtet, si respektohet njeriu, si respektohet njeriu, dhe për shumë problemet të tjera. Të respektuan ty në Greqi? Respekti ishe në mënyrën maksimale, jo vetëm nga patriotet e mi, po edhe nga vetë Grekët, bile kur ika, kujtoni se do këthesha dhe thanë, hare benje, dhe ja tjetë dhe thajerëzë, pëse nuk do vishë prapë? E, dhe është, tu jemi, dhe është. Kur hike nga Shqipëria, me qëfar ëndre u largove? Qëfar prisje të gjeje, qëfar prisje të arrije? Në Greqi? Po. Nga Shqipëria, unë kur ika, ika i dëshpëruar. Dhe ika nga Shqipëria për të njëtur një vënd që të fusë kokën të jetoj, bashkë me familjen time. Nuk pasha si një loj ëndre, ju fashë original të fëmijëve të mi, dhe shkojmë të jemi shërptor të këtë Greku. Dhe punojmë atje për të jetuar, sepse këtu dështuam me firmën që kisha ngritur një firmë private, nga pasionin që kisha unë për artin, për profesionin tim, ideja ime ishte të ngrija një teatër për fëmijë, varjetë që të kishte brenda cirk, pandomima, e tjera. Dhe nga ana profesionale ishte absolut, ashtu si që më dhe tani absolut. Por dështova nga ana ekonomike, se s'kisha eksperiencë dhe s'kisha bazën ekonomike. E më hodhën shokët e mi të dashur, më thanë, hitë për para, thotë se jemi në mbrapa, unë hika për para, thotë këthu me kurisit dhe rashtë në batakë. E kështu hika dhe hika i dëshpërvër për këtë punë. Pas një bëjë ndre, ati e fëmijet vajzë e madhe u martua, gjeti shokën e saj, u fudhën në përpunë, edhe unë, relativisht. Pikturoje, vizatoje skica dhe u lidhe shumë me teknologjinë. Në kuptimin që ti je i lidhur me teknologjinë, po ajsa që janë të lidhur adoleshentët në kuptimin e thithjes së çdo risje që vjen. Po, në këtë moshë që kam 63 vjeç, e bëra këtë, ja imponova vetë, sepse... Që ta kuptojmë, që ta kuptojmë, nësa, qëfar bënd ti saksisht? Saksisht që unë lidhe me disa programe artistike të fuqës time, ku jam në mes të piktorëve, më të mirë të botës, fotografëve, aktorëve të Hollywoodit, e gjdo gje bukur që ekzistohet që ka gjithi artistike. Fine Art Amerikan, jam kam programe në Yahoo, në Twitter, në Google, në Gmail, kam logaritë e mija, në YouTube, edhe me gjithë këto së bashku, shkëmbej me të tërë këta njerës nga gjithë bota, shkëmbej video, fotografi, pamje, fotografit e mija, anëmishë nuk dimë, kam bërë një samësime në qesër, pa e përkthejnë për mjetë robotit, translation. A ku përdojnë? Bire gjenë dojnë të bëja shaka, thashtë të përkthejnë të kinesë që, thashtë, gjenë që një kinesë më bërë i lajkë, a ku përdojnë? Edhe në gjenë, po, i kryova vetës anë psikologike, atje në Greqi, me qenë se duke ardhë, duke u stresuar shumë, erdhën problemet shumë të rënda, ekonomike, i kryova vetëm që isha pësërinë mes ambjeneve artistike, mes artistëve. E të jetosh në mes artistëve, në të artistëve originali, jo pseudo-artistëve, është gjeja më e bukur, është një prallë e vërtetë. Në që mënyrë mund t'jesh i dobishëm tani në këtimin të në Shqipëri, po njëkohësisht edhe
të bësh gjëra që të plotësojnë ty personalisht. Sigurisht. Tani të flasim ashtu si flasëm bardhëzi. A kupton? Për të dalë në skenë me them unë me masivitet me spektator me 100 me 160 spektator për jetë, besoj që nuk mundem, ë? Dhe nuk shkon për mendimin tim, sepse dua të më mbajmë nën spektatorët ashtu siç jam. Siç kam lënë. E dyta është që unë kam shumë bagazh edhe shumë eksperiencë në fushën time gjithmonë, përsa i përket mund të shkruaj një skenar me humor për televizionin, mund të bëj një spot të vogël, mund të bëj një reklamë të vogël që mund të dalë dhe vetë, mund të bëj një program artistik për fëmijë, mund të bëj një program shfaqje, çfarë që të dish, mund të bëj një program me humor për të rriturit, mund të ndihmoj për regjin, për shumë gjëra. Në këtë anë, a kupton? Pra, por, ka një treg pune për ty ende në Shqipëri. Se nuk diskutohet, unë nuk di. Nëse ti sapo ke ardhur, kështu që. Një muaj, dje bëra një muaj. Dje bëra një muaj. Jo, ndalli si gjatë. Siç thuhet gjithmonë shpreha, artësh me këmbë të mbar. Kështu që le të jetë i mbar ky kthimi yt në Shqipëri. The që dëshiron të të kujtojnë për çfarë ti ke bërë. Dhe një nga filmat që mua më pëlqen është Cirku në fshat. Pa. Ne kemi disa mbulime nga Cirku në fshat, po do doja dija prej teje ndonjë sken që mund të ketë ndodhur. Aja, ja, këtu me pulën, me gjelin, pul, gjel, pul. Gjel. Ja. Aty. Aha. Në atë moment që isha ullur në afër një pensionisti, edhe bënim rrugën, treni bënde rrugën, Lash Tiranë, Tiranë, Lash të lbidur. Edhe pensionistët figurantët ishin ndodhë, si që në fajë. Edhe merë dhe rrava më të mbaja në gjeni në Shkopë, si që mbaja aty. Po. Aty, mi po edhe në gjeni u trëmbi, që edhe nga dritë dhe nga dhe, u bë gati të që edhe të sheshi. Se po të kishte që punë, mund të kishte lëshuar një vezë. E pra, e unë pasova këtu dhe pëshqeshi rrava mi të këtu për pensionistët. E tha, pensionistët, tha, kamerë, tha, kemi të ditë nga që tiranë, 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 në dhjeshtë dhe zhoqë, thë ashtu. Jo, thë ashtu, nuk është zhoqë, është gjenjë. Gjenjë, thë ashtu, dhe me karakter. Gjenjë me karakter. Gjenjë me karakter. Gjatë asaj kohë keni shkuar në përqytet e ndryshme të Shqipërisë dhe kjo ishte edhe me trupën e teatrit, po edhe për gjimet e filmave. Është e vërtet që ti e ke marrë rrugën fjer lushnje në këmpë? Jo fjer lushnje, fjer vlorë. Fjer vlorë në këmpë. Po, Isha mësuar me autobusën, të shkoja gjithë ndej, mori leje në cirku. A i gjeli me karakter, po përshtu. Po, ku më baraj filmin, gjeli ishte shkullur. Mori leje në cirku, edhe thash, shkoj të gjenës dhe mi në Vlorë. Shkova të gjeli me tren, gjeli në fjerë, edhe thash, për presë biletën. Shkova të biletën e ri, atje zhë jeshin, ishë një për si për njëri tjetër. Për presë biletën, bo, thash, si ja bëj. E ndalë, dhe ikin këmë, thash, gjeli në Vlorë. E u nisa në këmë, me tërmënd, edhe e tja rrugës, kalloha ndaj nga azotiku, kalloni makinat rrugës, më thoshin, o, Bero, ku për shkoj? Në Vlorë, ha, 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 më ke pësot e një. Shkova deri në Levan të Fjeri, në këmë. Levan të Fjeri dhe mori njëri serëzisht një shoferi parkut kamionave, edhe tha, o, Bero, ku për shkoj? Në Vlorë, dore, zbrisë jo i tha të dyve, dy pas e gjerë. Edhe më hypi, më dhe shkoj për në Vlorë. E dhja, dikush do mërte. Kisha popularitet, me një fjene, ashtu, po me atë gjemi ka problemet më, përso një ishe i disfat, një fundi ishe të rëgjit i gjemit, sepse kur më roj filmi, shkova për të parë gjemi për të kujdesur edhe, i thash nuk e gjeta për të ka fasin bosh. Thash, ko gjemi? Ishte rebeluar? Jo, i thash e kërbatve ko e gjemi, ullën kokën në gjithë, e kishin ngrënë. Gjela ngrënës. Hëngrën një gjelë artist. Beni, pra punë, kjo shoqëri pëhar artist. Pëhar, di. Juve hëngret një gjelë artist, kjo shoqëri pëhar artist. Kolegë, ti nuk da kështë bërë kurë. Unë e mësova që ta hanë ata. Këtu, tjetër film, ku ti ke qenë është Odiseja e Tifozve. Po, aty kam një historin bukur, sepse mora motorin e invalidive të një të smurë dhe një marësi mërësin që shiste në një kinkaleri. Dhe duke ecur nga kafe e Gjafës që thoshin në Lash, po kthesha në Lash me motorin e invalidëve, makinat mbrapa, mani rrallë dhe kujtove nëse isha invalid. U bë ato kolone madhe, në një moment mora kthesha në dhe u ktheva, por më pak gjisha unë më shanin dhe të. Pasaj vetë njëri,
Një shofer e mori që rëzi, o Beno, po ti, që dhe këtu, me karoci validi. Ka të bëhe, sa koke, dy jabe dhe që, pse? Gjerim filmi, ku të bërë. Po një skenë Arkivoli? A, në Arkivoli ishte, bile, ju kam thënë dhe miqë, vërë, unë kam hynë një njërë në Arkivoli, nuk kam bërë zekë, ma, së fymë në Arkivoli. A këpëdo, sepse ishte pjesa që duhet shkojnë në stadion tifoz, edhe duhet pëshiesha, nuk e majmë mëndë që episodi, që yra në Arkivoli, yra të mamë, në Arkivoli të mamë. Edhe më thanë ata, i kameramani, Bero, që ndje shumë, më mirë se shpitime, dhe shumë, oh, oh, kënakja. Edhe, i them dhe njëzëmi, që thonë, unë kam hynë një Arkivoli, dhe shumë që s'ka dhe bëjtë fudhen prapë. Ben Shaka, shumë kënaqësi që të patëm në studio, dhe që i ndave këto kujtime të bukura. Ne nuk i dinim pra paskenat e xhirimit të filmeve, kemi parë vetëm çfarë jepi në ekran. Ti ndave me ne këto, është kënaqësi të uroj një qendrim, një kthim shumë suksesshëm në Tiranë. Faleminderit shumë edhe ju që pranuat të më thrisni këtu. Ju faleminderit shumë. Do ta kalojmë dinjen tek edicioni i shkurtër i lajmeve me Denis Dinja. Faleminderit.